familje tjetër. Përfaqësues nga shoqëria civile, prindër të rinj e shumë të tjerë protestuan për herë të dytë para ministrisë së arsimit për vrasjen e 14 vjeçarit Martin Sani. Tubimit ju bashkua dhe jati të miturit, i shoqëruar me familjar të tjerë, ndonë se ai nuk foli, ta afërmit e tij kërkuan drejtësi. Në kangjellat e ministrisë u vendosën pankarta me mbishkrimin institucionet e papërgjeshme vrasin, ndërsa protestuesit kërkuan dorëheqjen e ministres Olgerta Manastirliu. Ata paraqitën edhe një sër kërkesash të tjera, si rritje të buxhetit të arsimit, infrastrukturë më të mirë, staf mbështetës, përfshir shërbimin psikosocial në raportin një psikolog për 200 zënës, si dhe oficer sigurie në çdo shkollë. Prindër, ne të gjithë jemi sotu jo për punën që bëjmë, por për prindrit që jemi. Dhe përfaqësojmë vetëm tonë si prindër. Mes jush pa shumë prindër me lotë në sy, bashkëmoshatar të Martinit, dhe ditë them që se cili nga ne ka shumë gjëra për të thënë. Por kjo është një ndodhi që ka një faj disa vjeçar që mblidhet. Këtu është faj dhe përgjegjës është dhe media, përgjegjës është dhe politika, përgjegjës jemi dhe ne si shoqëri. Ka kaluar një javë nga kjo ngjarje të mërshme dhe opinioni publik ende nuk ka një transparencë të dinamikës së ngjarjes. Jam këtu me gjithë ju sot për të mbajtur zi së pari, për të reflektuar dhe për të kërkuar ndryshim. Unë jam këtu edhe si profesioniste, unë jam përkthyese në profesion, dhe para gjë që bëjnë në punën time është çfarë do të thotë fjala protest. Protest do të thotë të mos jesh dakord me diçka. Dhe unë nuk jam dakord me shumë gjëra. Me shumë gjëra, me mënyrën se si bëhen, ose se si nuk bëhen as pak në shkollat tona. Në protest mori pjesë dhe motra e Egli Progës, që u vra në Pogradec. I bëj thirrje. Policisë të shtetit, mos bëj të njëjtin marifet si me vllain tim. Bërë të gjej Ataganin dhe vrasësin tjetër. E mos justifikohet, por të vetëfajsohet. Kush del me Ataganin në moshën 14 vjeçare? E imaginoni që mund të bëjnë moshën 24 apo 34? Qeveri po të theras, ti po rrit kriminel në këtë vënd, ke përgjegjësi për krimin që vrau Martinin. Protestuesit paralajmëruan dhe bojkot mësimit të mërkurën. Dhe kur ne nuk flasim.